nga mesazhi që kemi dhënë në këtë banderolë. Ne jemi bashkë, sepse sot vërtet jemi bashkë, përtej çdo partie. Bravo! Kombi është mbi çdo parti. Kombi është i shenjtë, kombi është gjaku e shpirti i çdo shqiptari dhe s'ka kërkush që mundet ta ndajë. Bravo! Ne do të jemi çdo ditë krah çdo shqiptari në çdo kënd të shqiptare. Krah vëllezërve tanë në Maqedoni e kudo, sepse ne jemi një shpirt, një zemër, një kulturë, një identitet, një histori, një gjak, gjak shqiptar, i shenjtë. Bravo! Uroj me zemër e me shpirt, dhe këtë mesazh e kam shumë sinqert, që ne siç jemi sot gjithë bashkë, dhe ju siguroj që sot jemi shumë bashkë, të përpiqemi çdo ditë të rinj shqiptar në Shqipëri e kudo, është koha të marrin gjithçka në dorën e tyre. Është koha që të rinj shqiptar të kthejnë dinjitetin e Shqipërisë e çdo të këmbë të kombëtare. Shqipëria ka nevojë për gjithë të rinj. Shqipëria ka nevojë për të rinjtë e saj. Shqiptarët ka nevojë për njerëz që e duan fort kombin e tyre. Shqiptarët ka nevojë për njerëz që duan me shpirt e me zemër shqiptarinë. Ndaj, sa më shumë çdo ditë, sepse shqiptarinë e bëjnë vetëm ata që duan vërtet. Është koha për shqiptarinë, për çdo kënd të kësaj bote.